Ekipi i përgjysmuar i katica e nevës nuk e dha betimin solemn. As nga shtatë prokurorët e zjedhur nuk u paracitë në takimin e caktuar në këshillin e prokurorëve. Në vend të prokurorëve, në këshill arriti një letër nga Ministri i Drejsis Adnan Jashari, e nënshkruar dhe nga katër partit politike që negociojnë në përgjino. Në letër kërkohet që këshilli prokurorove të izgjith të katër mbëdhjet ndimësi si që kërkohet një aneva, e jo vetëm gjysme në tyre. Kryetari i prokurorove Petar Anevski e ka ridërguar letërën të këpërkurorja speciale. Ishtë të të podastavit në nejzi në postapovanje. Letërën e dërgova që të vëprohet si pasaj. Ajo të drejtohet me shkrez dhe ne të vëprohim si pasasaj shkrese. Nëse gjatë ditës ose nesër dorëzon shkres me kërkesat e caktuara, ne do t'i shqyrtojmë dhe do të ferasim bledhi urgjente të këshillit. Nëse ju u akthen dhe insison që të emrohen edhe 7 ndimësit e tjerë, thatë se nesër keni bledhje, si do të veproni, do të emroni apo jo? Nuk e di si do të jetë, do vendosim kur të vi koha, edhe njëherë do i themi argumentet tona, gjdo kush do votoj personalisht, le të bëhet ashtu si do dalë. Si pas informatave dhjo zyrtare të alësat më, për pjesën e mbetur të ekipit e anevës mund të votohet më vonë pas dite ose në mbrëmje. Dirë në këtë moment nuk mund të marim qëndrim zyrtare nga institucionet kompetente. Para disa diteve, i njëti këshili prokurorëve vendosi në kondrushtim me kërkesën e Janevas dhe voton të vetëm për 7 nga 14 ndimë e si propozuar. Më pas, vijuan kritikat e ashpra nga faktorin dërkomtar dhe janeva akuzoi për shkelje të ligjit të prokurorisë speciale. Këshili arsuetoj se ka vepruar në mënyrë ligjore dhe se ka shkurtuar licën sepse ka pasur munges të prokurorëve.